Hajde. Oh. Mërzua, eh? Oh. Ani, hajde. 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 Ciao, bukure. Gjoni, i pas ka go bobës. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde! Hajde! T'kalo bishti, bobë. Kosh? Bishti, tra. Hajde. Hajde, ongë. Mërë, për bobën pak respekt, që shpesin? A, mërë, ty për respekt toje, vi qa mune? A, e se bobën... A, mësë s'po mojone, bile... Bobën, su të në gjerë sunga... A, hajde, këtë shpin, sajtë... O, por... O, ongë, ongë, ma, ma, ma se pëmëri me... Ma se pëmëri me, shau... Ja, në bëj gjudo, jo... Hajde, gjudo, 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 gjudo. Oh! Ah, bobra! E ti, kalaj me vura, hajt me gratë, kanë zhej. Gratë në bërë. O, në me gratë! Oj, nun! Oj, miqë, kë! Edhe gratë i kanë reshkjo. Oj, miqë! Vërë të vijanë që jemë që të të përnë. O, hajt e si rëndim shpejt. Të rëndim shpejt? Vishle të vijema ka dalë pak. O, lam në bërë, i nërë. Po, e shtë përsa. Nalishtë! Që? Ma shtë të dhunësh! Një që shije? O, dora! Që më fali, fali, që që? Pani, bobo, a këta dhe fera? Po... Po jem bëdoll pa të kuku. A deliri fer për... O, a i dhe, ka dyqyës bëhët? Kisë me të të vëdhe? A i këtë vjenë, o dhe, o dhe, o dhe, o dhe, o dhe, o ljota asje. Në mushtriti? I që o ma gorë. I ashtë ngo vëdorën shumë, sa se fort jetë janë? Po na im në të njëtë, këna lotë e shandorin hafërsuve. Pesha! Mirë, mirë. Urime me gëzime i shola. Po i një budolë, këthev me njëherë që ty. Që shtashtë, që shtashtë, jetë. Hadi shatë me njëherë? Që? Po ja një budola? Jo. Po ti ja një budolë që ty bënë kemë bërë. Vash jam budolë. Ti gjallë jam, a je ljo pashka je. Shka, vëllaj, në në Nëse, mirë e kje. Mirë e kje? Me zotë ju vëroftë. Hajde Naimi ta Mahmutit të të njëri. Pa e ferja për burra. U që qika për...